me Edi Ramon, Klement Balili, i cili kërkohet nga gjysma e policive të Europës dhe cilësohet nga CNN-i si Escobar i Ballkanit, trafikanti më i madh i drogës në rajon, gëzon mbrojtje, gëzon liri. Më shumë akoma, gëzon pushtet dhe një zyrë të lartë drejtuese në shtet. Asgjë nuk e gjen atë. Dhe pse duhej arrestuar prej maj të vitit 2016. Po me Edi Ramon, një i ri 22 vjeçar, Estref Halili, i arrestuar nga policia sipas familjarëve për 3 gram hashash, trajtohet pa mëshirë dhe shtyhet drejt vetvrasjes në qeli. Këto janë dy standardet e Edi Ramos. Njëri në shërbim të trafikantëve, të krimit organizuar, të bandave që kontrollojnë në rajon drogën, dhe tjetri i dhumbshëm me të vobektit, me të pamundurit që kapen me 3 gram hashash.